U desh rasti tërmetit të rënë para pak javësh që qeveria të merrte vendimin që detyron ndërtuesit të lidhin një kontratë sigurimi 10 vjeçar me blerësit. Megjithatë, ekspertët e policës së sigurimit tregojnë se çfarë mbulon ky sigurim, i cili nuk përfshin fatkeqësitë natyrore si zjarret dhe tërmetet. Ky policë sigurimi mbulon dëmet ndaj të tretët të ndërtesës që shfaqen gjatë lidhjes së kontratës dhe që kalohet tek blerësi. Dëmet të cilat mund të jenë ndaj të tretëve për shkak të rëshqitjes tokës, defekteve në të punimeve, ndërtimit shëmbjetërsisht ose pjesërisht dhe që paraqet rrezik të dukshëm në shëmbjet ose në defekte të tjera të rënda. Ekspertët e ekonomisë shprehen se kjo kontratë sigurimi, edhe pse ligji e parashikon që do paguhet nga ndërtuesi, në fund të fundit barra e kostos bie tek blerësi apo konsumatori. Nuk ka asnjë dyshim që nëse ne fusim sigurime detyrueshme për sigurimin e banesave, nuk ka dyshim që kjo do të reflektohet në çmimin final. Në analizë fundit nuk ka rëndësi se kush e blen policën e sigurimit, e blen investitori, ndërtuesi, sepse përfituesi final, që është konsumatori apo personi që blen banesën, do të jetë personi që duhet paguaj edhe koston e këtij produkti. Por sa është kostoja e sigurimit të një banese rreth 100 metra katror për një vit? Kostoja e përcaktuar është pothuajse minimale, tarifat e përcaktuara janë minimale, është rreth 1/1000 ose 0.1% tarifa e primit për limitin e mbulimit. Një banesë normale të një qytetari 100 metra katror, nëse ne vepër për 20 lekë të reja në ditë, mund të kursej, atëherë për 365 ditë, për një vit ne do paguajmë jo më shumë se 6.000 lekë, 7.000 lekë të reja në vit. Në vendin ton, sigurimi ndërtesave zbatohet kryesisht në rastet e vendosjes së tyre si kolateral për kredi nga bankat ose në rastet e bizneseve të rrezikuara nga përmbytjet apo fatkeqësitë e tjera natyrore, por që nuk ka të bëjë me vendimin e ri të Këshillit të Ministrave.